për Elbasan, qunat me gjithë balokumen, do të me ranë syve një bëgjitë, si me nalu, si me gjëre i dira, ma e jetë nalu. Tirolja, që? Shumë shumë të. Jo, hape ka. Hape ka. Qa bane? Qaj me ranë? A qimë bëthë të balokume, i bëj. Ta qpoj i brim, tu e të ta qimë me prezervatirë. Po hec më kur sot e i ktheu, do kthesh o burë. Pas ke fritën palë se doa. Po qa patent karit? Po s'ka shansë me tejt patentës e a qirë o kukirë. Një ku përgoj, një ku përgoj. O po pra po këbiri i mratë. O e biri në rrugica ne. O zotri, i vizat me i kipësha 5 metra. 5 metra që për tjerë rrugica e një përgoj. Qive si jetës i do ka ukë. Qizi u më të vatinë, në një gjese shdi.